në ndecja 105 është rikëtujër sërish në Pasha Liman. E njërë me kodin e luftës, Tofani, në ndecja është resauruar. Gjëndja ke gjesa ka të dyruar basu në shtaraka detare që të bëjë remontin e jashtëm. Tashmë shmën në ndecja do të jetë një objekt muzeal për të gjithë turistë dhe huaj dhe shqiptar. Edhe pas regullimeve që janë bërë, në ndecja 105 nuk do të mund të lundroj apo zhytet më. Ajo nuk do të ketë as silur dhe as torpida. Gjatë regjimit komunist, në 105 është përdorur për të monitoruar hapsiren detare.